Sota, Mariel Sota. Është në aksioni, sot, moment i vështirë, ka shpëtuar porta e Putrindit. Vazhdon në aksioni. Kanani, ka gjuajtur, dhe ka shënuar një gol shumë, shumë të bukur. Kanani, minuta e 20, Kanani ka shënuar një gol shumë, shumë të bukur. E në tanë gëzimin me familjarët e ti, pra. Minuta 20 për Altin Kanani ka shënuar një gol i bukur. Rrezikoi në minutën 17 me një goditje dënimi. Hajde, vazhdojmë, vazhdojmë. Ure ti. Ure. Por vjen ky moment. Jo. Ti gjalla ti për fundi hapi. Entuziazmi. Pra ka marrë për sigur vetë Altin Kanani. Dhe ka shënuar. Shpirohet, pra shpirohet. Hajde, vazhdojmë. Bankina e Polonis. Shënon Altin Kanani. I cili rikthehet pas një dëmtimi të gjatë, ka luajtur edhe në ndeshjen e pasme në Nardi, ha!